E kurimit e sporti, a i vazhdo në tjetë aktiv në sport, ju në fushën e gjelbërt, por bën punë që të ndihmoj në ngritjen edhe në kushteve sa më të mira të sportistëve. E kam kushtrim Mushicën tashmë në një linjë direkte. Kushtrim, përshëndetje. Përshëndetje, Verona. Si je? Mirë, falënderit, ju si jeni? Mirë edhe ne, po munduemi me dhunë mesazhe sa më pozitive edhe sensibilizuese, sidomos sot në ditën ndërkombëtare të sportit. Nëse e ke televizionin lëshut, të lutem, nëse ka mundësi me ndal zonën, se pak po na pengon, po dëgjohemi dy herë në të njëjtën kohë. A e përcjellë bisedën me zoti Hasani? E ndalova. E përcjella intervistën. Fillimisht deshta mi u përgëzu edhe çdo herë nuk e lënë anash edhe temat e sportit në emisionet e juja. Kështu që edhe sot në këtë datë, në këtë ditë të ndërkombëtare për sport, ju prapë se prapë zërët sportin të jetë temë parësore. Kështu që falënderit që edhe na keni zërë ne të jemi në këtë pjesë, në këtë intervistë. Për cila dhe kryetarin e Komitet Olimpik, për të cilin kam shumë respekt. Më pëlqeu edhe ideja cilën e kishte zgjedhë për të kalu këtë kohë edhe për të inkuraju të tjerë të mirën me sport apo edhe të kalojnë kohën në kësi forma. Ok, dhe do t'i përgjigjesh kësaj kampanje? Do bësh do një foto o video? Po e mendova edhe gjatë javës edhe në do të dalë me ndonje foto apo video edhe të konkuroj në këtë loj, shpresoj që të fitoj, të marrë lajkat e mjaftushëm dhe dalë. E di që nuk të shohë që sot dhe t'jene kreativ me ndonje ide, do të mendoj me gjithë bashkëshortën me të familjes edhe të bojmë ndonje, të shohë. Shumë mirë, po presim edhe prej teje edhe prej gjithë qytetarve, sportdashve, federatave, sportive që ti bashkan gjitën kësaj kampanje. Kushtrim, derisa të presim këtë videon, unë thashë që ndonë se nuk jemë aktiv në futbol, po vazhdojnë të mirësh me sportin edhe të bësh për sportin, e sot me qenë se jemi në ditën ndërkombëtare të sportit për zhvillim dhe paqe në botë, cilë është opinioni jëtë ku që ndranë sporti jonë sëtë? Po, Blerona, e përmendi edhe kryetari, me datën 23 gusht 2013 është saktu kjo datë, 6 prilli, si datë ndërkombëtare për sport, dhe për të kujtu ditën 1896, ku është mbajtë për herë parë lojrat olimpike moderne, sepse edhe të kaluarën jenë zhvillu, mirë po për herë parë ato moderne, kurse në këtë datë, sportin, liderët sportiv, botërorë dhe edhe kombëtar, punojnë me komunitetin, për të apësuru jetën e në veçantit të fëmive. Por fatkeqësisht sot, kur shënojmë këtë datë, ne jemi të izoluar në Zhytomjovën dhe jam ndërprejt gjitha sportet. Dhe sigurisht edhe Kosovën, vendin tonë e ka prejt kjo gjendje, kjo situatë dhe kjo pauzë do të ngjetë sportin, sigurisht mirë po, të shpresojmë dhe ajo qëfar më ka ra në sy, më ka pëlqy dhe shpresoj që se cili nga sportistët të mos që ndëpresin aktivitetet të pak të në të majnë formën, ku që në një të armë të afert të shpresoj, të jetë e afert të rikëthejmë normalitetet dhe të kemi mundësi të zhvillojmë sportin ashtu si që dhe ka qenë. Gjendja e sportit në vendin tonë nuk është se nuk ka pas ngritje, gjithëherë po ka ngritje, gjithëherë po arrim rezultate, sigur në lojrat olimpike, ashtu edhe në sportet tjera, individuale dhe ato kolektive. Une si një ish futbolist, nështëta më shumë do të isha ndalë të futboli, ku
Siç e dim, përfaqësuesja e Kosovës ka pas ndeshje shumë të mira, çdo herë kemi pas lojë të mirë, të bukur, e rezultatet nuk na ka mungu në ato grupet, në grupët për kualifikime nuk kanë qenë mjaftueshme, për pak nuk arritëm të sigurojmë një vend në Euro 2020, por të shkësojmë që këtë ndodhë pas këtyre dy ndeshjeve që do t'jenë, të shpresojmë dy ndeshje, sepse nëse arrim të mundim Maqedoninë e Veriut, do të kemi rastin të luajmë edhe një ndeshje tjetër. Por edhe futbolin në vendin tonë, Liga e Futbolit, nuk ka qenë keqë, këtë vit ka qenë një vit shumë interesant, fatkeqësisht është ndërprerë në një moment shumë interesant dhe kemi pas disa skuadra që luftojnë për titull, dhe ishte gara shumë e ngushtë. Gjithashtu, edhe gara për të mbijetesë ka qenë shumë interesante, sepse këtë vit do të dalim nga liga 4 skuadra ku do të hynë 2, pra do të ngushtohet liga, do të shkurtohet me vetëm 10 ekipe dhe kjo do të jetë interesante dhe vitin e ardhshëm, por e ka bërë interesante edhe këtë vit sepse ka qenë shumë një gara e ngushtë. Gjithashtu edhe sportet tjera janë duke u zhvillu, janë duke u punu shumë mirë. Komuna Prishtinës... Në mos jam gabim tashmë, veç ka përfundu, ka dojme një komunikat për përfundimin e kampionatit me rezultatet e tabelës aktuale. Një lajmë i hidhën kë, e kam pa këtë lajmë, e kam pa kur kryetari i federatës, zotëri Arbeni, e kam marrë këtë vendim, por ka qenë një vendim jo dhe Ingutëshëm, a mundemi me qujtë? Nuk mujme thonë ingutëshëm, sigurisht i kam para po të gjitha gjanat dhe i kam vendosë, e kam po që është përkroa dhe nga FIBA për këtë vendim federatës, të futbolit Kosovës, kështu që mendoj që edhe për tarë nuk ka qenë e letë të marrë këtë vendim, por e kam po të arsyshme në këto rëfana, se qëfare jemi. Shpresojmë që sportet tjera, futboli, handbolli dhe sportet tjera të mund të ja dalin që paktën të vazhdojnë kampionatin dhe të përfundojnë ashtu si kur që është planifiku, jo në datat cilat është para pa, por sigurisht të ketë shtyrje të si cilët kampionat, vesh nëse vazhdojnë. Por sigurisht edhe ato federatat e mundshme që mund të ndodhë që të i ndërpresin ose të i vendosë të marrën ato vendime si për që ka marrë FBK, atëherë do të jeshtë një fatkeqësi edhe për skuadrat cilat nuk do të mundin të arrijnë ato objektive cilat i kanë pas para se të fillojnë sezonet. Prandaj shpresoj sepse e bukura e futbollit, e sportit është që të përfundojnë në mënyrë të rregullt dhe jo në kësaj forma. Prandaj të lutemi që kjo të ndodhë edhe sa më shpejt. Po shpresojmë gjithë kështu, mas pari po shpresojmë që t'i kemi me shëndet gjithë, e pasaj sigurisht do t'kejnë mundësin që t'a kaluem edhe t'i kthejmë normalitetit edhe t'i kthejnë në fush për t'vazhdu gjitha lojra tjera të mbetura. Kushtrim, gjatë kësaj kohë, kom pa që ke respektu shumë pjesën e dhe thirjen që është bu për institucioneve që t'rim në shpe, Biles edhe je budoj e nuk e këtë akum duket fizikisht një ipin, apo? Po, Plerona, jemi mundu me mbajt dhe mund të them të drejten që kime qenë mjaft koreksoj për këtë thirjes që kanë bojë institucionet shtetërore, por kjo vjen edhe me motivin që ne duhet t'i respektojmë dhe t'i mbrojmë herojnë tanë. Kom fjallim për mjekët dhe infermjerët cilët janë më të rezikuarë dhe po bëjnë një punë shumë të mirë me të drejtim. Pra ndaj edhe ne duhet të jemi për kratyre dhe forma është që ne të qëndrojmë në shtëpi, të ruajmë distanse në raste ku i duhet dalim me pa tjetër për ndo një gjoj jashtë të shtëpis. Edhe lojmin që më bë daj është një lajmë i gëzushëm, është një lajmë i mirë në familjen tonë, motra vogël Lirona është bonan, mu më ka bodaj dhe jemi shtu në shtëpin tonë,
Ju mashallah keni qenë familje e madhe. Unë isha për të vizitu nipin, dhe jo në atë ditë, po 5-6 ditë më vonë, për shkoqet, sigurisht karantine, i kam lëndër atë ditë, por edhe atë ditë nuk ka qenë ndonjë takim edhe sikur një takim siç kisha dashur, sepse nuk mundam me përshtafu nipin, vetëm nga distanca, edhe ato me prej gjamë në mes. Një gjamë në ndoj në mes, kështu që mirë, po ka qenë interesant, edhe ajo ka qenë interesant, në i urojmë nipit që të rritet me gjithat mirat, me shëndet. Edhe unë po të uroj edhe publikisht që e budoj, u rrit me gjithat mirat, e po ashtu kushtrim ti je dhe Bob, je bu Bob, ma herët, edhe ke një djallë si Drita, Lekën, me cilën po besoj tash po ke ku me umar ma tepër, sepse po i dëgjoj shumë në familje që po e shfryzojnë pozitivisht gjithë këtë izolim të dhunshëm, edhe po munduhen që me po sa ma shumë aktivitete edhe veç në shpem. Kushtrema, po më dëgjan? Lerora, pak me ndërpremje të ndëgjova, po kresësht e kuptova dhe pytjen, po Leka tash në maj i bën 2 vjetë, edhe Leka ndoshta këtë periud po e kalon më së miri, për arsyen se i ka 2 prindit të ofër, edhe gjithë tjerë që jemi në këtë shtëpi që jetojmë bashkë, dhe si më i vogli që është, e ka vëmendjen, normal, në këto raste nuk pritë tjetër vese të jetë pak i lasgruar, sepse me lidhatimi në gjithë këtë vëmendje, po e kalon mirë, edhe për faktin që e kemi edhe oborin, e kalon shumisën e kohës jashtë shtëpis, pra në oborë, bashkë me neve, se cilë nga ne kusht mundet, sa mundet, se është edhe kërkusi madhë, ndaj gjithë mundohme he, edhe Leka normalisht si po kalon shumë mirë, por kjo me lindën, apo keni mos marveshje se në kin ishte rrit numri i divorceve dhe ndamjeve gjatë kësoj periude? Jo, për kundrazi, veç për në ka ofru ma shumë kjo gjendje, kjo kantin, edhe po kalon shumë mirë, të kalim shumë mirë, kur përna e Leka ko, po mundemi me përna e film bashkë, me bjusedu bashkë, po ke mundësi shumë a shumë, edhe nuk po gjëjmë, nuk po ndonare me përna e zëngë për kondra zi. Po mbjen shumë mirë, une po të falindroj shumë për kohën, mi bëjt falja Lindës edhe Lekës po ashtu. Për fund, po kërkoj për teje një mesaj për gjitha ta që puna ndjekin tash, edhe që ndoshta nuk për marrin shumë seriosisht këtë pjesë dhe nuk për i përfilin fort udhëzimet që puna ipen. Po, besoj për gjithë e për cilin gjendjen, jo vetëm në vendin tonë, po dhe në gjithë botën, se si por jedhe kë virus, se si po shkakton probleme në gjithë vendet e botës. Mirë, po ne sigur jemi pak më komod për arsye se ka qenë e menagjushme dhe tani, kemi pas fat, dhe kjo në bën komod e që nuk ish dasht, për shkak se shihet në një përqindjet mos të më dhe shumë të modhe, por ka dhe të tilë që nuk po respektojnë, andaj bëj thirje dhe t'i bashkanëgjitim e mjekve dhe infermerve dhe gjithë atyre që po mundohen dhe janë më të rezikuarit, t'i bashkanëgjitim e t'i respektojnë këto regullat, dhe të detyra jonë është kjo dhe është, mujë me thonë që është e letë me mbajt, andaj bëj thirje që të respektojnë këtë karantin dhe të dalim sa ma shpejt nga kjo, uroj që edhe atëherë kur të kaloj këtë të vazhdojmë të në vindit të mira dhe si sporti, si gjitha gjërat të shkojnë për sëmbari. Falim derit shumë edhe një atë për kohën. Falim derit dhe ju përshëndes urna. Falim derit për kohën, po them. Me shumë kënaqësi, Verona. Përshëndetje për gjithë juve. Tung, tung.